Ky apartament ofron gjithçka që mund të ofrojë një apartament premium. Pamje fantastike nga deti, organizim perfekt ku nga çdo kënd i apartamentit mund të shkoni në det, ballkon i gjerë i arritshëm nga të dyja ambientet, nga dhoma e gjumit dhe nga salloni, ndërtim me kualitet maksimal ku kemi një harmoni midis modernes, klasikes dhe gjelbërimit, orientim nga perëndimi, dritare të mëdha duke ofruar një ndriçim natyral. Ndodhemi në Ujë të Ftohtë pranë Marina Bay dhe ofrojmë për shitje këtë apartament fantastik i cili ka sipërfaqe totale 78.4 metra katror dhe është pjesë e një rezidence e cila është ndërtuar sipas standardeve më të larta europiane. Apartamenti pozicionohet në katin e tretë të godinës dhe godina gjithashtu ofron dhe parkim me një çmim ekstra për banorët. Çmimi i apartamentit është 3500 euro për metër katror, ndërsa çmimet e vendeve të parkimit fillojnë nga 35000 euro. Këtu janë pamjet e rezidencës, siç mund ta shihni ka një dizajn unik. Rezidenca do të ketë dhe pishinë e cila do të jetë vetëm për banorët dhe ndodhet në një zonë ku ofrohen të gjitha shërbimet. Për më tepër informacion apo vizitë në pronë më kontaktoni. Faleminderit.